だね。Tërë e Saranda, fëllë me shpalëndirët për kohën, dhe isha me të bëtë dy pytje në qejme që jemi në pragë të përfundimit vitit 2023, cërat jënë tri gjëra që i kishtë ritheksu gjërat mire, do të që të ka ndodhë në këtë vetë që po shkojnë, edhe tri gjëra që i pretë në vitin 2024. Për shëndetje, falimderit dhe juve. Gjëja ma e mirë prej 2020 dheri tash 2023 është vajza ime, e para është vajza ime, jam shumë me fatë. E dyta është pjesëmarrja ime në festival, ku u shpërbleva me çmimin e orkestrës, edhe shnetën, normal, shnetën e kom pas. Kjo është shumë e rëndësishme, ta kemi shnetën gjithë. 2024 të ndështëta me bo dhe një fëmi, mi a bo një motër ose një vla vajzës. E dyta me qenë më aktive në muzikë, edhe treta shëndeti, ti kem shëndosh familjen, miqt, që kjo është shumë e rëndësishme.